Se 20 vjet ka gju burg, e ka konë këtë vend, janë shku njerëz në burg, janë shku themelues të Vetëvendosjes në burg, me qëllimin që duhet me shu Agjencinë Kosovare të Privatizimit. E sot mas 26 vite, e bjen Kuvend Kosovës, me emru bordin e drejtorëve të rinj. Pse nuk u shu Agjencia Kosovare e Privatizimit? Qysh ndihen themeluesit e Vetëvendosjes sot? Qysh ndihen ata aktivistat e devotshëm sot? Për çka i vjen marre Albin Kurtit, i vjen marre ministra të tij, edhe dohet Elbert Krasniqi që sot po i me Vetëvendosjen në dorë me e prezentu. Që çfarë neveri, çfarë sote. Duhet me reflektu, duhet me reflektu secili deputet, edhe nuk duhet me votu. Posaçërisht ata deputet që janë prej themelimit edhe që janë shku në burg të kauzës që vërtet. Zoti Tahiri, se kam një pyetje për ty. Po. Kur i drejtohesh çfarë niveli? A mund të më tregu për çka e ke fjalën, sepse nëse ti i thu ministrit që çfarë niveli, dhe që kjo është pyetje. Po kam kjo. Faleminderit për mundësinë më sqaru. Faleminderit kryetare për mundësinë më sqaru. E kam fjalën për nivel që mos me pas konsistencë kauzë. Do më thonë, me i fitu votat edhe me marrë mbështetje popullore të u thirrë me mbrojt asetet shtetërore, e kur vjen pushtet me vazhdu abuzin, edhe ma dëmshëm, edhe ma abuzues se sa që e ka sulmu. Pse po e them këto? Me të kështu një anëtar e propozu, 3/4 prej tyre i kemi procedurë penale për korrupsion, edhe keqpërdorim të pozitës zyrtare. Që për që nivel po flas zyrtare. Jam të folë për këtë nivel. Pra, është ditë edhe është moment që shumë sakt e kallëzon këtyre e vërteta e Kurtit, edhe të kësaj klasë politike, që bojnë gjithçka për me fitu votat, e kur vinë pushtet, gjitha qëndrimet i ndryshojnë, gjitha kauzat i djegun, edhe nuk kanë idealizëm sinqer për institucionet e për vendin, po veç qëllimin e kanë me abuzu, me i përdor për qëllimet tyre personale, edhe me shkatru e me varfnu këtë popull që shenë të boshtë e këtë. Pra, sot i bëj ftesë deputetëve të Vetëvendosjes që janë prej themelimit edhe që kanë qenë idealista konsistent, mos me votu. Mos me votu edhe me kundërshtu më zëshëm se sa ane, këtë qasje edhe këtë qëllim e këtë propozim që na ka ardhur, po mendoj që mas shumë ti kam reflektuar qytetarët e Republikës së Kosovës dhe kam me ndëshku me votë. Faleminderit. Një farë forme pranove që kanë abuzu me fjalën tënde, që shpikova. Ministër, vetëm pak, do të them, se parlamentare të dashur në Faleminderit shumë. Fillimisht, qytetarët e Republikës së Kosovës për mua janë gjithë barabartë. Edhe gjithë janë qytetarët e Republikës së Kosovës. Ajo ke di se ti pidojshe. Unë e sqarova sa qysh e pota menimin edhe çka kish qëllimi i fjalimit. Ma mundësoi kryetorja se ndërhyti çka e mënjes. Po problemin Valon, nuk e kime mu. Problemin e kime Albin Kurtin. Se Albin Kurti ty, edhe plot tri dhe tjerë në Kosovë, ju ka thonë hajde bëhëm bashkë, shkojnë na sulmojnë institucionet e vendit, se po duhet një shit asete shtetërore. Ta kryeministër, të të nderat një burimor edhe në shumë bajrak. Një e kemi shumë bajrak, në një të të nderat një burimor edhe për bashkim kombëtar. Pra problemin ti edhe gjithë ju e keni me Albin Kurtin, jo me mua.